Këtë vit në haç dhe për vizit në vendet e shejta muslimane nga vendi do të shkojnë mbi 2000 besimtar, që është pothuajse numër identik me vitin e kaluar, deklaroi Irsel Jakupi, sekretari përgjithshëm i Bashkisë Fetare Islame. Shifra është plotësuar sipas kuotës që e ka caktuar Ministria për Haçe Arabisë Saudite dhe këtë vit do të ketë 2020 besimtar nga vendi, të cilët do të udhtojnë drejt vendit të shejt, dhe pse janë paraqitur më shumë. Besimtarët do të udhtojnë nga 4 deri 10 qershor me charter fluturime me aeroplan. Ata janë të moshave të ndryshme, tha Jakupi. Sipas tij, çmimi i arrangjimit për haxhin 2024 është 6550 euro, aq sa ishte edhe vitin e kaluar kur shtyllën e 5 të besimit islam e kanë realizuar 2030 besimtar, që ka qenë më shumë se dy fish shifra më e lartë nga viti paraprak, kur në vendet e shenjta ishin 919 besimtar. Ndërkaq festa e madhe Kurban Bajramit këtë vit bie më 16 qershor.